Jemi rikësivër në studio, sigurisht turizmi nuk mund të shihet i shkëputur nga investimet. Ndjekim në të moment një sinkron të shkurë tërë të fjallës në bajtur nga zëvëndës Krye Ministria Belinda Baluku në takimin organizuar nga Organizata Botrore e Turizmit në filim të kësajave dhe rikëtemi në studio për ta komentuar. Vetëm për pak muaj, ne do të kemi aeroportin më të madhë në Balkan. Aeroportin nërkomtar i Vlorës i cili është i dizenjuar nga fillimi për të akomoduar të gjitha fluturimet transoceanike që Shqipërisi kanë munguar prej vitesh, por edhe për të akomoduar të gjitha flukset e ndërlidhjeve me vëndet e tjera europiana ato të Balkanit apo kudon në përbot. Jemi rikëtër në studio, duat i uroj mirës ardit, Zotit Gartë Shehu, ekspert për aviacionin civil. Zotit Shehu, përshëndetje, falim për kohë. Përshëndetje. Si kundër, gjuam në fakt edhe zëvëndës kërë ministre, njëherë azi ministre infrastrukturës dhe energjisë, Belinda Baluku, në takimin e organizuar nga organizata botrore e turizmit në filim të kësa jave. Pritet që aeroporti i vlorës të përfundoj në pak muaj, pra të përfundoj brënda aktiviti. Gjukoni që do të arrijet kjo duke pare dhe curin e punimeve? Zonja kërë zëvëndës kërë ministre, ministre infrastrukturës dhe energjitikës, është esakt, e sakt, aeroporti Vlorës pritet të përfundoj, ose më sakt të filloj operimin në, në maj të vitit 2025, Nëse Zonja Ministre ka thënë për pak muaj kam përshtypjen ka lidhje me më ndërtimin e pistës ose më ndërtimin e terminalit dhe kullës kontrolit dhe për qëmërit e këtita aeroporti janë të shumëta, sepse dorisi Aha. turizmin pa fund. Pra bëhet fjalë që farë do të përfundoj brënda në pak muaj? Pista. Në pak muaj kam përshqipin do të përfundoj pista së, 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 së shtruari, sepse me AISA kam informacion edhe Autoriteti Aviacionare civil është në proces certifikimi... E bënd kjo funksionale aeroportin? Jo, nuk e bënd funksionale aeroportin. E bënd funksionale aeroportin. Funksionale do të kemi gjatë këti sezoni turistik? Jo, gjatë këti sezoni turistik nuk besoj që tjetë e, e mundshme që të, të, të jetë operacional. Por, këto janë procese paralele që ndodhin, duke qënë sepse ndërtohet pista e, e, institucionet dhe agjensit për kaca, si që është autoritetja vecionet civil, Uh, merë hapa paralel që të, të, të certifikoj pjesë të ndryshme të aeroportit që në majtë 2025, të sapo dhe më herët nësa i mbaron më shpeto, të bëhet funksional e të ketë marë gjitha uh, certifikatat, licensat uh, që tjetë operacional për, për të pritur pasajgjerët e parë. Një projekt të rëndësishë, i rëndësishë, mund duhet në dalim pak edhe të përfitimet që do të sjellë. Pra, përfitimet që do të sjellë vënja në funksion e këti aeroporti. Cila do të jenë ato? Shiko, eh, gjdo eh, porta pa aeroport eh, dhe një edhe si ku një qëndër komerçarit bësh, përfitimet janë shumëta. Do kesh eh, turizm pa fund, si do mos sa jeshi lo, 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 lokalizuar në ndodhja pran eh, bregdetit eh, jugut Shqipëris dhe pran eh, gjithë eh, pjesës eh, laboris eh, ose, ose maleve të shumëta në të shumë zonë. Kështu që pritet një bumi madh si nga diaspora, si nga vetë europianët që e, tashmë Shqipëria është një tip pik ku të gjithë reklamojnë si në Gjermani, si në Holland, si në Italia apo Zvicër. Un para disa ditësh isha në një takim rastësor me disa të huaj dhe të gjithë flisnin për Shqipërinë, ishim në Zoom, domethënë jo se ishim live në aty, Aha. po të gjithë flisnin ç'a ç'a po ndodh Shqipëri, po dhe gjëjmë kalamaj tonë që thojnë duham t'ikim Shqipëri, duham t'ikim Shqipëri, qa bukurie ka atje, me thënë këshu që aeroporti dhe jetë porta kërësore për gjithë të prurit. Qëpar me ndonë që i kanë kësirë uh, sëtë uh, të huaj të që jetojnë njashtë nga Shqipëria? Janë këto vebra të rëndësishme? Po, pa tjetër uh, zhvillimi... Heichen, uh, zhvillimi është në maksimum uh, shumë uh, zona turistike të Shqipërisë, Mm -hmm. është krijuar kjo ndarja e niveleve, diku elitare, diku mesatare, diku për popullin e gjërë kështu që aty do ketë më thënë nga të gjitha lojet e turizm. Ju tha që aeroporti i, i Vlorës do tjetë një port shumë e rëndësishme, sigurisht do të mundsohen edhe utime direkte trans-oceanike, utime direkte uh, nga Vlora në New York, sigurisht që është tjetë e rëndësishme kjo, është tjetë e rëndësishme fakti që do të, do të ketë vëndepune, pra do të punësohen pun Punë aspektin e turizmit. Uh, si, si do të ndikoj, pra letë ndalemi pak të pjesa që sa do të andimoj kjo aeroport turizmi në Sh Uh, shiko, ka disa... E dhe dhe e trafikut. Pa tjere. Dhe ditur që sa trafik rjohet pak të nga... Uh, uh, zakonisht gjithë sezonit veror. Po, uh, duke marrë disa analiza statistikore në lidhje me fluxin e pasagjerve dhe, dhe turizmit në Shqipëri vitin e fundit dhe nga shifrat e, e dhëna nga qeveria dhe nga instati. Këtë vit ishtë në 2023 ishtë në 10 milion pasajgjer ose mësak turista që kanë hyrë në Shqipëri. Nga cilë 7 milion ishtë vetëm nga aeroportit Iranës. Dhe imagino me fluksin që është në rritje, që parashikoha që vetëm në aeroportit Tiranës në 2024 në të kemi 10 milion pasajgjerë, Aeroporti i Vlorës, mund të marit disa nga këta pasajgjerë, por shumitë dhe jenë të orientuar me chartera, me le të themi fëdurime direkte nga, nga vëndën ndryshme dhe trans-oceanike se trans-kontinentale, si sepse vetë aeroporti Vlorës, pista e ti, është kategorisë 4E, që është lethemi shumë e gjatë në krasime me, me pistat e tjera në Shqipëri, dhe e gjërë mjaftushën për të e, akomoduar avion në Mostaboj, të masisë madhe. Në mos nga bojë 3.2 km gjëtësia e pistë. 3.2 km, po, dhe 60 metra e gjërë, që kjo është shërë më rëndësishme gjërësia, sepse avionet e mdhejnë kanë gjërësi në rota mm -hmm. për të pasur bazament ullje sigurt. Mm -hmm. Dhe kjo e ofron gjithë të loj trafiku, dhe më thënë. Dhe, si që të vetë, Ministria mund të bëhe dhe njësi tip habi në periudën e verës, apo dhe gjatë katë, në të 365 ditve, që mund tjetë fluturime, se si, si themi, nga Lindja për në Shqipëri dhe nga Shqipëria për të shpërndar në Europë me kompani shqiptare, apo kompani tue që të që duan të këta menagjojnë në aeroportin si... Transit? si transit. Si transit, si hub, si, si pik okay. lidhje, ku ti mund të ofrosh një dikë që është në Dubai për të fëtëruar në përmjetë Shqipëris për të shkuar në Hollanda ose Amsterdam apo Londra apo nuk e di New York. Mm -hmm. Por duke pasur parasysh që Shqipëria një vëndi vogël ne dim ka një numër të kufizuar, por uh, sigurisht që turizmi e, e favorizon hapjen e aeroportit të, të vlorës, por rezikon kjo që të ketë më shumë kosto, letimi kosto të jenë më të larta se sa përfitimet që ne mund të marim për ti? Shiko, nëse marim kostët aeroportuale... Apo është tendenca e numërit gjithnje në rritje të turistëve që, që do të favorizoj këtë? Janë dy loj analiza që mund në bëhet. Nëse e marim vetëm të vequar aeroportin, në mm -hmm. base a vitën e parë mund mos mund, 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 mund mund të dali i fitin prurës, se mund të ketë shumë kostët edhe nuk mund të jari uh, gjithë numërin e pasajgjerve që a dëshiron për të për të kryuar uh, të ardurat e mjaftushme për të mbuluar shpenzimet. Por nëse uh, mendojt më, më pak më largë, turizmi që të sieli Dhe, dhe të gjithë trafikun dhe uh, mbushin gjith uh, në gjithë shtreterve, uh, hotelleve dhe shqitje në gjithë apartamentave apo vilave në që pëndërtohen në gjithë bregdetin e, e, e Shqipëris. Uh, do tjetë një, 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 një përfitim shumë i madhë në turizm, në, në levizje monetare, në levizje ekonomike, Uh, dhe uh, që kam informacion së fundmi, uh, po me ndohet uh, shumë vetat, uh, shme, le themi, investitor të huaj, uh, le themi, më shumë të orientuar në Europian, uh, kërkojnë të bëjnë turizm aeroportual, që të thot duan të uh, blejnë trual dhe, dhe të ndërtojnë uh, hotele afer aeroportit, që të shërbejnë si për biznes ose si për uh, uh, turizm uh, uh, aeroportual, që vëtë, për bërë otele premium në, në nivell të lartë. Ka interesa për, për të bërë një qërpim dhe në Shqipëri? Ka interesa, Shqipil, po, po, ka interesa. Ka interesa. Mm -hmm. Rasisht isha mm -hmm. në disa takime po. rasesore, e, një grupë individësh që kanë shumë të ardhë rasdin këtë i qajnë në Europë, kanë përfajsusit e tyre që, që jemi në gjojnë leket e këtyre individve, dhe mund të bëhen rreth 300 milion euro që duhet, duhet, duhet të shpenzojnë dhe kanë mendosur që të të, të, të testojnë dhe të bëjnë një një plan në biznesi për të ndërtuar disa rjetë hotelerie në Shqipërinë. Mm -hmm. Si do mos bazuar në afra aeroportën. E, e qartë, ndërko, sa i takon të qmimeve, sepse ne dim e, fakti që ka qenë një aeroport i vetëm, aeroporti i Tiranës, ka si edhe dhe qmime më të larta, pra fakti që do të kemi tre aeroporte, aeroporti i Kuksit, aeroporti i Tiranës, mëte e aeroporti i Vlorës, dhe ndërkohë pritet në tjetër aeroport në Gjirokastar. Qëfar do të ndodhë me qmime? Do të ndikoj të pjesa e qmimeve duke qënë se nuk do të jetë më, pra nuk do të ketë vetëm një aeroport, nuk do të jetë monopol kjo kjo shërbim, por do të ofrohet në katër aeroporte. Pra qytetarët do ken të kenë mundësi të zjedin, do të jenë qmime, do të ndikoj kjo të pjesa e qmimeve dhe faturës në funditës për qytetarët, apo për ata që levizin. Kam për shtivin që aeroportit Tiranës aeroporti në aeroportin e Vlorës do të jenë më konkurusit me njëri tjetrin, uh -huh. do të influencojnë në shmim se do ullit shmimet le themi duke par interneraritë në të ryshme, Gjirokastra dhe Kuksi me ndoj që do jenë sezonal Uh, dhe Gjerokastra nuk kam informacion në uh, 100% se shfar loj uh, kategorie do kjetë Gjerokastra, do jetë për charter, atë vejgjel, për turistike, për element uh, atraktiv, uh, sportiv, apo do jetë të tamam aeroport që do ofrojë shërbime direkte nga, nga një uh, qytet e Europian ose Aziatik për në, në Gjirokasër. Gjithësi, qmimet të entojnë të ullën se duke parë që do shtohet dhe fluksi, qmimet varen shumë nga sa mushet avioni, nëse avioni është plot, qmimet do redhimisht do ullen, sepse është eficient lethemi uftimi dhe dhe gjithë kostot e, e, një tra, e një destinacioni për avionin. E qartë. Zotë qër, roj, i qërë unë ju falenderoj, këna si që ishit me në në emision. Falenderit juve. Falenderit edhe ju që në ndoj qëtë, mbritur në fund të emisionit edhe për ditën në sotme, do të takojmë sërish nesër në orën 12 dhe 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 herë mërë pafshit.